Pra është wanted që pësë ndryshimi në folje e pare plot, sepse këtu kemi të bëjmë me dy folje të plota, e wanted to talk to you. është wanted folje e pare plot dhe e dyta to talk. Tu ja është pjesë e foljes. është vetëm folje e pare që pësë ndryshimin, ndërsa e dyta nuk ndryshon më. Ndërsa në Shqip shikoni pak doja, është në të shkuarën, të flisja prapë në të shkuarën. Në anglisht është vetëm e para. Kryesisht tek pjesa tek tuja e dytë, që është drejtimi, jo e para, po e dyta, kryesisht në anglisht amerikane mund të dëgjohet I want, jo mund, po dëgjohet I wanted to talk with you, por sërish më zakonshme në të dy anglishtet do ishte tu, për të thënë me. Dua të flas me ty, fakt, I want to talk to you. Ajo nuk donte të fliste me ty në të shkuarën, she didn't want to talk to you. Ajo nuk do që të flasë me ty, fakt, she doesn't want to talk to you, është vetë e tretë në mënyrës në present simple. Don të që të fliste me mua ajo, pra në të shkuarën, pyetëse, did she want to talk to me? Do që të flasë me mua ajo, fakt, does she want to talk to me? Nuk don të që të po, të kjo fjallë jemi, nuk donte që të fliste me mua jo, didn't she want to talk to me, nuk do që të flasë me mua jo, pyetë se më hore, fakt, doesn't she want to talk to me, punuan dje në darka ta, e shkuar, did they work last night, punojnë në darka ta, gjithmonë, zakon, do they work at night, po do kemi para fjallën at, kur themi natën, nëse këtu është last night, sepse është dje në darkë, nëse këtu natën në përgjithësi është me para fjallën at. Nuk punuan dje në darkë ata, të shkuarën, didn't they work last night, nuk punojnë në darkë ata, don't they work at night, ata nuk punuan dje në darkë, they didn't work last night, ata nuk punojnë në darkë, they don't work at night. Ata punuan dje në darkë, pohore tani, në të shkuarën, they worked last night, pra ndryshon folja e plot, me re dhe në fund, sepse nuk ka gjysë mundim, se është fjali pohore. Ata punojnë në darkë, fakt, they work at night. E pe vete në pasqyrë, kjo është paksa fjali që sharake, po është dhënë vetëm për të përdorur, për të vërë në përdorim, për emrat vetëvetor që morën pak më sipër. Did you look at yourself in the mirror? Folja look, nëse do themi shikoj diçka, gjithmonë do shoqërohet nga para fjala at. Pa jo të jetë did you look yourself? Se mund të duket fjalë për fjalë me shqipen sikur është saktë, në fakt duhet të se bën një at nga pas fjalës foljes look nëse përkthehet shikoj. Pra a e pe veten në pasqyrë in the mirror, e shikon veten në pasqyrë gjithmonë. Do you look at yourself in the mirror? Nuk e pe veten në pasqyrë në të shkuarën. Didn't you look at yourself in the mirror? Nuk e shikojnë veten në pasqyrë ata. Don't they look at themselves in the mirror, pra kinë kujtesë, shumë zënës thonë, don't they look at themselves. The self në fund është vetëm për numër njëjes, në numër i shumës për selves. Kështu që këtu kemi të bëjnë në vetën e tretë numër i shumës, don't they look at themselves in the mirror. Ai u pa në pasqyrë, he looked at himself in the mirror. Pa, është fjali pohore, ndryshon folja plot, merr e da. Ne shikojmë në pasqyrë, fakt, we look at ourselves in the mirror, pa, me selves në fund. Ai nuk u pa në pasqyrë. He didn't look at himself in the mirror. Nuk shikojmë në pasqyrë, I don't look at myself in the mirror, pa, nuk e kam për zakon. Udhëtova shumë në 92-shin. I traveled a lot in 1992. E shkuara, fjali pohore, ndryshon folja e plot, pa këtu, ose me rastet dhe shikoni traveled, me rastet dhe shikoni traveled në anglisht në amerikane, nuk është se do konsideroj gjithësësi ndë një gabim. Udhëtoj shumë, I travel a lot, sepse është zakon. A i udhëton shumë, po e njëta gjë, mbetemi në present